data 23, që jam i bindur që dhjetë dita që do shënoj rotacionin politik në Shqipëri, largimin e këtij pushteti të korruptuar, të këtij pushteti i cili për asnjë ditë nuk ka menduar për qytetarët, që më shumë se çdo gjë tjetër i ka dhënë rëndësi projekteve private, projekteve të familjeve, duke bërë një ndarje të ndjeshme të interesave publike me interesat e pushtetit. Ai është një kryeministër i cili po numëron ditët e fundit të tij në pushtet. Ai e mendon fundin e politikës së tij si gjëmën e madhe të jetës së tij. Unë i them sot nga Lezhë, mos e përjeto kaq rënd, sepse historia e demokracisë në fakt është një histori rotacioni. Dikush shikën, dikush vjen, por kur e ke bërë shtetin tëndin, kur ke bërë pronën shqiptare të familjes tënde, kur ke bërë popullin shqiptar pronë private, natyrisht do ta përjetosh në këtë mënyrë. Uroj që qytetarët e Lezhës të arrijnë dhe ta bëjnë diferencën midis profileve njerëzore dhe politike të kandidatëve tanë dhe të atyre që kanë ardhur gjithmonë këtu sa herë janë dashur vota për të rimashtruar. Frymëre demokratike do të jetë jo vetëm konkurruese e dinjitoze në të gjithë Shqipërinë, por do të arrijë një rezultat të cilin kundërshtarët në fillim e konsideruan si një forcë të zakonshme politike, tashmë kanë pranuar që është një forcë e cila do të ketë deputetët e saj, por unë i siguroj sot nga këtë tribunë që do të ketë aq deputet në parlament mbi bazën e gjitha sondazheve që janë realizuar dhe informacionet që kemi, që do përcaktojmë jo vetëm vendimarrjen parlamentare, por do të përcaktojmë dhe qeverinë e ardhshme.